Me pamje mahnitëse të natyrës në këtë zonë, në fshatin Peshter, janë gjetur rezerva ari në vlerë me qindra miliona euro. Banori i këtij fshati, John Gashi, shpreti lumtur se edhe në tokën e tij u vërtetua se ka rezerva të mëdha. Në vitin 2017, ka ardhur, kompania ka bërë gërmime, ka marrë mostrat dhe gjatë hulumtimeve që i ka bërë, pasi ka dërguar mostrat në laborator në Britaninë të Madhe, ka dalë rezultatet se ka rezerva të mëdha të arit. Pastaj kompania nga një vetë e tepër është ndalë, nuk është duke u marrë më me punime dhe për momentin rezultatet janë të mira, të dalura në media, po punë konkrete s'ka. Së dhe jemi të lumtur për këtë fakt, po përderisa ata nuk janë serioz me plan konkret punës, ne i pundimi pak sa të lanë në anash, sepse ata nuk dojnë as të bëjnë shpratësim, as të bëjnë shfrytëzim punës, ata po dojnë shkele shko. Kompania du të me hartu planin e punës për mua, për kushërit që kam prunën këto, për gjithë fshatin, të vje me plan konkret punës të fillon me nxjerrjen e rezervave dhe të bëj ose shfrytëzimin e prunës ose shpërndësimin e prunës dhe toka duhet të ketë një vlerë të jashtëzakonshme që me bë ndryshim të madh tek ne sepse ja vlen sepse ka rezerva të mbulatorit. Qof me shit, qof për shfrytëzim prunës, ata duhet ta kenë të qartë që toka private duhet të ketë vlerë të madhe për shkak se ka rezerva të mbulatorit. U kanë livadh në formën e pjerë do kanë livadh, okay? Pastaj ata kanë ardhur, e kanë qelë rrugën, me mira temin, normal, edhe kanë bo qëtë platform, edhe atëherë, na s'kena ditë që ka rezervari, për qëtë platform, edhe për atjetër nalt, edhe për këto pusht, kanë dhonë nga 200 euro, edhe për, janë përmi dhëtë platforma në lagjën për te, edhe për ato, ka 200 euro, s'ka dhonë ma shumë, kanë bo shpimve në formën vertikale, edhe i kanë zjerë diçka nga në toka, edhe i kanë qunë në laborator në Britanitë Madhe, dhe rezultatet e publikuara nga laboratori thonë se këtu ka rezerva të mbulatorit. Edhe pastaj, kur i kena pa në media publikimet, jemi gëzu të i mase. Ne kena prit qysh vitin e kaluar me fillu me punu, po ata akumës kanë fillu me plan konkret, qof me nxjerë nga ljarë, qof nga tuneli, ata për momentin veç shqirtim janë. Gjoni synon që tokën e tij tashes me një shumë të jetë lartë, sepse ai konsideron atë tokë me vlerë cila nuk duhet lënë pas dore. Rezervat i merë kompania, ndërsa ne vetëm e marëm hakun si pronar të tokave. Po hakun shumë të mëdha për shkak të pasurisë patonshme që kemi këtu, i gjithë fshat. Po toka duhet të ketë vlerë të madhe sikur të jetë në Prishtinë toka, edhe më tepër se sa që të jetë toka në Prishtinë duhet të ketë vlerë toka këtu. Po vlerë të madhe me qindra mija euro, miliona. Por shkak se e meriton sepse këtu ka rezervat mbulatorit edhe me miliona euro janë në tokën e Peshterit. Po ata e kanë marrë një takim para pak ditësh së lëvuar. Unë s'kam qenë atë takim, por ata kanë thonë te në fund 2025 nuk kena me fillu me punë. A rezultatet jenë publiku vitin e kaluar në mars, të më thonë kanë ngecje, nuk janë serios, nuk janë konkret. Pronat janë të gjitha të ndara me megja, me zonën katastrale, të më thonë ne nuk kemë asë marveshje si kushërje, si fshat. Ne jemi kejtë dakord, që për shqytëzim prodës, që për shqytje të prodës, ne kemi të ndarë të ukët, se cili merë hakun e vetë dhe do t'i merë të gjithat mira se cili, sepse ka të këtë mjaftushme këtu për se cilin. Ndërsa kompania do t'jetë serioze, ndërsa ne për prunën time e marrom, për prunën e kosheririt e merë ajë tjetër, e tjetër e tjerë. Po miliona euro e meritën kjo tukë, miliona, jo qindra, po miliona. Jo veç tuka ime, po edhe tuka të tjerve, sepse është fshatjarit, ka rezervatarit. Nëse procedurat e pronës do shkonin ashtu si që Gjoni synon, a i konsideron se do të fiton të një shumë të madhe parash për të cilat ka menduar se si do t'i shfrytëzoj, ma dje nuk e ka probleme dhe nëse i ndoan parat me të tjerët. Po normal me familje, një person i vetëm së dihat, po ku ashtë me i morse, është ka lajmi u qëtë venin. Unë kam fëmije, kam tre shëkimtare, ka lajmi është mi u qëtë venin. Po jo, po ne jemi shqiptare dhe ne të gjithë i ndajmë bashkë, ne egoista si jemë, po na shkaktojnë të lashe sepse nuk jenë serios. Se për shembol, këtë kjo platformë është ma për 200 euro, aja lartë për 200 euro,
Këto kam u prish për 200 euro, dhe tashti pasi kemi zbulur rezultatet, dhe për ashtë shumë qesharakën nuk shumë pema. Baba i Gjonit si gjduket e ka nuhatur pasurin që mund të ketë një tokë, duke qenë se Gjoni mbanë mend që baba i ti, që nga fëmiria i ka thënë se kjo tokë mund të ketë rezerva ari. Baba jem, thëjke, mas luftës dytë botërore, ka pas disa pretendime se ka rezervat arit, apo dhe mineraleve tjera, apo nuk ka pas askosh hollëm tënë, askosh i heksa i pune. Ka 200 euro në e është dhonë, që për këta, që për ato lartë, që për platforma tjera. E ta shetutje, du të me orë në ta me planë dhe me... Ta shetim që ja vlera e madhe rezervatari, ta shtu këshojmë për, dhe për para se kemi ditë.